35 vjeçari me inicialet FO nga fshati Pallçishti Poshtëm. Mbrëm rreth orës 21:30 minuta është sjellur në spitalin klinik të Tetovës me një plagë hyrse dalse në stomak. Për shkak të seriozitetit të lëndimit, pas dhënjes së ndihmës së parë me një herë është dërguar në spitalin klinik të Shkupit, kurse rasti është paraqitur në policinë e Tetovës. Pas paraqitjes së rastit, një ekip i udhëhequr nga prokurori publik dhe përfaqësues të policisë së Tetovës kanë shkuar në shtëpinë të lënduarit ku kanë gjetur një pushë gjyqtarësh me një çaur të shprazur, si dhe kanë ekzaminuar edhe disa fakte të tjera. Me këtë rast në këtë shtëpi nga një grua është marrë edhe doreza e parafinës, të cilës, siç tha prokurori, do të merren edhe nga personi i plagosur. Me këtë do të konstatohet se si ka ardhur deri te lëndimi i personit FO, respektivisht është ky rasti vetë lëndimit ose bëhet fjalë për ndonjë gjë tjetër.